Așa, pastor. So that's the, you know, the staff administer a contrast, and so they're saying this is the automatic contrast, so that it's easier for them. Automatic inject. Sot, sot po e bojmë për urimin e një aparatit se test të cilin është investim gjithësisht donacioni i qeverisë Luksemburgut dhe shfrytëzoj rastin që të falenderoj për këtë donacion i cili jashtëzakonisht do të na ndihmojë në të me i shërby pacientit në kohën e duhur që të diagnostifikohet dhe të merë trajtimin adekuat. Përveç këtij CT-je, domethënë gjithçka këtu është renovuar, edhe hapësina është renovim, edhe CT-ja, përveç edhe aparaturë tjetër që ne ka ndihmu gjithsesi ka financuar qeveria e Luksemburgut përmes projektit të tyre. Gjithashtu këtu në financim ka marrë pjesë edhe SKK-ja, sepse një pajisje cila ka qenë dash me u bashkangjitë CT-s është UPS-i domethënë, kështu që komplet kabineti i CT është kompletuar dhe është një teknikë e fundit në teknologjinë e CT-ve, dikon me 128 stresor, domethënë 128 detektor, është për herë të parë, domethënë në spitalin tonë një aparat qaq i sofistikuar dhe i përsosur për diagnostifikim. Do të jeni ndihmë e madhe. Falenderoj edhe një herë gjithë në përkrahje që ne ka vënë, posaçërisht qeveria dhe popullit e Luksemburgut. Thank you. It's a great honor for me to be here with you today to inaugurate this, as I heard, most advanced CT scan in the country. Luxembourg has been supporting the health sector in Kosovo for almost 20 years now, and we are very proud to help you on this way and look forward to the future. Fakt prerimi i CT-s 128 shesor dhe të avancim edhe më tej i radiologjisë në nivel të shesor bukës dhe një falendrim shumë i madhë më në presionin e Luksemburgut dhe cëlla si donacion ka cilur këtë aparatur përveç edhe investimeve të mëhershme dhe ato të cëllat i ka në vazhdimësi e gjithë kjo që të ngritë nivelli shërbime profesionale dhe përfitues më të mëdhaj të jenë pacientët. Ty logaritë tani kemi filluar dhe stroke center në qendrën klinikë universitare dhe një prej hallkave shumë të rëndësishme është edhe kjo CT-ja 128 shtresor në spitalin e Gjilan. Faleminderit shumë për krajës. Po, faleminderit shumë. Atëherë, po fillojmë realisht me një falendrim veçantë për qeverinë e Luksemburgut, për ndihmën e cilën ja ka bërë popullit Kosovës, në këtë rast pacientëve tonë. Kjo ndihmë, si që thaa ambasadore, nuk është vetëm sot, është një ndihmë me dekada që jepet Kosovës nga qeveria e Luksemburgut në sektorin e shëndetësisë. Mirë për në rastin e tanishëm, është një moment krenarie, sepse si që thaa ambasadore, kemi në një aparaturë CT e cila është për momentin më moderne në Kosovë, dhe që i ngrit shërbimet tona në nivel që fare nuk i kemi pas asnjëherë. Ndihmon qendrës tonë në ÇKUK, të cilën e kemi bërë për sulmin në tru. Pra, gjitha këtu arrinë që të ketë qytetarët tonë të marrin më shumë shërbime, qytetarët tonë të mos paguajnë para dhe të presin me javë, me vite për të marrë shërbime, dhe të shkojnë më pastaj në spitale private. Pra, kjo të regon që modernizimi i spitaleve tona i sjell të mira pacientit si në aspekt shëndetësor, po ashtu edhe në aspektin financiar, duke u kursyer atyre edhe paratë nga xhepi. Pra është një lajm tepër i mirë për spitalin e Gjilanit, mirë po edhe për qëtë shërbimin spitalor në Kosovë, dhe këta janë hapat konkrete që përmaqojnë drejt modernizimit të sektorit të shëndetësisë që fare kemi doqën. Edhe njerë, faleminderit shumë për ndihmën, thank you very much for all the support that you've not only today, but many, many years. And we're greatly appreciating all the efforts that you have done together with the Kosovo government to enhance the health services and to enhance the management structures of COOKS in order to bring all the best to our patients and to have the most benefits for our citizens. So thank you once again for everything that you've done daily for many, many years in Kosovo. Thank you. Thank you. Paula, thank you as well. Thank you very much. Thank you all of you. You've all done many days of hard work. Parametra
konkurrencë.